menduar shumë vonë, e gjitha konë për prezentuar, dhe dhe më për të menduar se qëfar do prezentoja, duke që nëse gjithë organizimi kërkon të kone vetë. Mendova dhe qëka të thjesht, për më tepër për të nxitur ata që ende nuk kanë informacion për rëm, ose nga ata që kanë diçka, por ndoshta nuk kanë ecur pak më tepër. Ai, nëse ka të tjerë që janë shumë përpara, unë ftoj në ato workshopet e tjera, apo mundësitë e eventet e tjera, që le të vinë dhe ta prezantojnë diçka. Në fakt, tema, mund të vetë lidhja me temën e workshopit, do të thënë fuqia e vizualizimit të të dhënave. E dim shumë mirë që ka shumë të dhëna, por qëllimi kryesorë dhe arritja, besoj, është si të prezantosh dhe të shfaqesh atë në një mënyrë të mirë për publikun, qoftë ai i thjeshtë apo edhe më i avancuar. Por kur mendoja temën në fakt, thash, okay, kush është publiku që do kemi pjesëmarrësi, do të thonë studentët, sigurisht që do jenë, por ndoshta ka diçka më tej, okay, kolegët sigurisht që do jenë. Vumëri nga regjistrimet që kishim shumë persona të tjerë që punojnë në institucione bankare apo institucione të tjera statistikore apo qeveritarë, domethënë. Dhe okay, miq tan që duan të dinë, okay, me se merre, shtit të shohim pak se çfarë bën. Pastaj rrjedh mendojsha se çfarë mund të ishte në fakt dhe okay, mund të ketë edhe të tjerë. Ne në fakt në statistika personat e tjerë që nuk i përkasin, do të thënë një grup i caktuar, i quajmë vlerat e huaja ose outliers. Dhe në pjesën më të madhe të kohës, persona që fillojnë, sa po fillojnë që të merren me statistikë, këto vlerat e huaja i heqin nga studimi. Mendojnë që, okay, që nga larg të tjerëve nuk na duhet kjo informacion, por kur futesh te ulë dhe shikon situata të ndryshme, fillon edhe mendon, okay, duhet të merrem me këto vlerat e huaja apo me këta individ që kanë karakteristika të ndryshme, sepse në fakt ata janë më të rëndësishmi që të kuptojmë se çfarë po ndodh që shfaqen ndryshe. Qëllimi në fakt, përpara se filloj këtë, qëllimi ishte që edhe ata që në këtë workshop ndjejnë veten jo shumë në brendësi të tematikave që do prezantohen. Kam përshtypjen se ne do t'i ne merrem me transformimi, do t'i transformojmë pra djalin diçka që pse jo, do të thonë të bëjmë pjesë të gjithë grupit tjetër që interesohet në të fushën e data science dhe teknologjisë. Sigurisht e tash kur mendova për prezantimin, nuk është se kisha edhe shumë kohë dhe u mundova që të merrej informacionin më domethënë dhe më të rëndësishëm nga përvoja ime. Titulli tek pjesa e rëndësisë së vizualizimit më çoi më njëherë të bëja një skicë, një grafik për një variabla apo disa variabla që ne merrim zakonisht në gjithë punën tonë, domethënë qoftë akademike apo edhe profesionale jashtë mësimit dhënës. Dhe gjatë parë që më shkoi ndërmend për atë variablin që po mendoja ishte po skicoj një grafik me shtylla. Okej, okay, po vendos disa ngjyra për ta bërë më interesant. Por sigurisht, nga një skicë të kalosh në një paraqitje dhe në një grafik më interesant dhe më domethënës është goxha punë. Fillova pastaj të shikoja po sigurt ta ndryshoj modelin. Nga një grafik me shtylla po shkon një grafik me pika. Po sikur ti vendos ta individët që kanë një karakteristikë të veçantë me ngjyra të veçanta, duke shkuar tek ideja e klasterave, e grupeve që ne i shqyrtoj. Okej, grafiku duket për mua pak më këndshëm, por prapë sikur kam diçka që nuk më në gjunë e përditshme dhe nuk më ngjitë, nuk më shkon, dua pak më mirë. Dhe sigurisht, si pas meje, ajo që e bën punën më të mirë është rëja. Dhe për të bërë punën më të lehtë, sigurisht është rëstudio pas rës. Për ata që e din, e njohin rëstudio, i din kapacitetet aftësit për të bërë analiza statistikore, por jo vetëm, po më përshëndrojnë në të fush, të një nivelli do gjatë avancuar dhe të lanë. Për ata që nuk e njohin dhe kanë dëgjuar vetëm për rënë, letë nxiten e të shkojnë drejtë të rëstudio, sepse është më komode për të përdorur. Sigurisht në kohën time, sigurisht profesori e ka, tentativat e para kanë qenë viti 2006,
në NATO, kemi qënë në vitin e fundit të shkollës, edhe një profesor francez në prezentoj rënë dhe mbajmënda dhe librin që i kështë sjellë, dhe një kërpema, mund të printojmë të librit, të fotokopiojmë, se mundësit nuk ishit, dhe sigurisht etika e tyre ishte që duhet të keshë drejta që ta fotokopiosh, por okay, shumë duke para të dëshirën tonë që duhet të lexojmë disa gjëra, na dha lejen dhe fotokopiuam. Edhe ti duam duke bërë autodidakt. Domethënë, nëse tani është mundësia që juve ju thonë ku të shkoni, çfarë të zgjidhni, interneti është pafund me informacione. Në kohën tonë ishte ku do gjejmë internet, sikurse e tha edhe profesori në laboratorin që kemi pas në ato vite, rrotulloja duke bërë domethënë pritë se të hapet emaili, pritë se të hapet një faqe për bërë një kërkim, po plus edhe informacioni ka qenë i kufizuar, sigurisht, sepse përdoruesit në ato vite sa po kishin filluar që të shfaqeshin, dhe ishte kjo ideja që rrë duhet bëhet një open source, por ende nuk ishte burime të për përndime dhe për kuptuar se çfarë po ndodh. Nuk ishte rrë studio në ato vite, kështu që kishin vetëm atë editorin klasik të rrës, ku gjërat ishin pak të frikshme, sepse mendoje, okay, tani do të futem në fushat e programimit, nuk dua të bëj programim, dua të bëj statistikë, por tani e kupton me termat e reja, data science, machine learning, artificial intelligence, okay, të bësh statistikë në këto kohë është thjesht edhe një programues shumë i mirë, sepse përveç përfitimit të këtyre outputeve që do t'ju japin, që do t'ju jap softueri, ndoshta dhe aq më mirë, kur ai software është dhe një gjuhë programimi njëkohësisht, atëherë ti mund të ndryshosh dhe modifikosh diçka për qëllimet e tua, sepse e dim në këtë moment big data janë të dhënat janë në për masa shumë të mëdha në shpejtësi updatimi dhe informacioni shumë të madhe dhe karakteristika të ndryshme, domethënë flitet për databaza të të matësive shumë të larta. Dhe në këto moment, softuaret janë shumë të rëndësishë. Në qofë se do shkruaj diçka shumë thjesht, për shumë në pohën tonë, se sa kënaqë shim që të bënim i grafik në rëtë, ishte, u ndjenë shumë të lumtur, që arritëm të shkruajmë tre reshta. Dy reshta vektorës, mund të vazhdonim të hidhni të dhënat e vektorit, edhe pasaj përdorimi i funksionit plotit në nxitje i grafik në rëtë, ishte super. Në fillim, sinqerisht, do të thënë, mjafton të vetëm një x, një y, kaq. Dhe automatikisht bëhet default të dilte një grafik. Pastaj fillon edhe mëson pas ka disa argumenta, ta bëj më të bukur, të bëj këtë atë e tjera e tjera. Dhe vazhdo, do të thënë, ai rreshti i tretë mund vazhdoi shumë, sepse detajet janë që ti dëshiron të shtosh atë grafikut janë të ndryshme. Por e mira dhe shansi juaj tani është që mos të shkruani këto manualisht, edhe mos të qëndroni vetëm në basic, do të thonë të rës, por të ecni pak më tej. Dhe nëse do kalosh nga niveli fillestar i parë i rës, nëse do mos të pajë çdo grafike, do ishte po shkoj në librarinë Google Plot. Google Plot-i është një librari grafike rës që ju jep mundësi që të bëni paraqitje grafike të larmishme, me ngjyra, me theme të ndryshme, dhe të bëni detaje, të shtoni detaje tek grafikët tuaj. Kodi që unë kam shkruar aty në fakt është i përket të dy llojeve të grafikëve, vetëm ajo që kam ndryshuar është vetëm rreshti i fundit, pra kam zgjedhur një mënyrë paraqitje tjetër që është by default ose ju e selektoni. Pra ideja është mund të qëndroni në basic nëse doni bëni diçka të shpejtë dhe doni të lodheni se mund ta bëni në Google Plot ose kaloni në Google Plot dhe shikoni që sigurisht aty është e ardhmja, do të thonë ju garantoj që lëvizni mos qëndroni vetëm tek basic. Por ka akoma më mirë. Ka shumë librari në R. Kam përshtypjen që ka shkuar diku te 20,000 librari të ndryshme, të propozuara nga kërkues shkencor në universitete apo institucione të ndryshme në gjithë botën. Dhe ka disa librari që mund t'ju ofrojnë të njëjtën gjë, por në mënyra të ndryshme apo funksione që janë ndërtuar sigurisht kanë diçka të veçantë. Dhe në këto 20,000 librari që ofron R-ja, ne nuk sinqerisht asun nuk di ti përdor të gjitha, por
thash në fillim, e mira është që ka një burim informacioni në internet që është gjithsesi i madh dhe për çdo gjë mjafton të përkosh, edhe të bësh copy paste, kështu filloi çdo gjë. Bën copy paste, ke pasur logjikën brenda ti arrin të kuptosh, ok. Unë mjafton të ndryshoj këtë dhe wow, përfitova diçka tjetër. Kjo është një ndër grafikët që mua më ka rastisë mëse shumë ti do të pregoj në fund fare diçka me këto të dhëna. Që në fakt nuk është graf, nëse do shkojmë tek teoria e grafeve, por është një formë grafi, por lidhjet, do të thënë ato harqe, tregojnë ato relacione për varësi midis variablave dhe përdoren dhe ngjyrat edhe trashësia e vijave për treguar se sa fort lidhen dy variabla dhe po të shikoni fillojnë edhe formojnë edhe grupe. Pra, qëllimi është të përdor vizualizim, por të marrë shumë informacion pas atij vizualizimi, jo vetëm diçka, por sa më shumë të mundet. Ndonjëherë shumë është edhe e tepërt, por sa më mirë aq më, sa më shumë aq më mirë. Okej, okay, mos qëndroni vetëm në Google Plus, do lodheni. Këshilla ime në fillim nëse filloni të mësoni Google Plus edhe do lodheni dhe do e lini. Sinqerisht e kam provuar vetë. Pata shansin, para disa vitesh të njihesha me Squeeze. Squeeze është një librari tjetër në R, që ju ofron mundësinë do të ta përdorni në formë një dashboardi, ku ju mjafton të përzgjidhni databazën dhe pastaj që doni të punoni, importoni atë nga kompjuteri juaj apo nga një link diku. Dhe mjafton të shkruani vetëm atë rreshtin që keni aty, Squeeze është paketa dhe funksioni e Squeezer. Viewer browser do t'ju lejoj që t'ju hapet në një faqe në dritare më të madhe dhe do t'ju lejoj që të manëvroni më letë shumë për paraqitjet grafike. Kjo është një screenshot se si duket e Squeeze. Ideja është në një form drag and drop. Tash, është shumë e lehtë edhe për ata që nuk kanë përdorur ndonjëherë dhe nuk do t'ju duhet që të shkojnë shumë thellë në statistikë, por duan të bëjnë disa grafikë të këndshëm edhe ti paraqesi shpejt e shpejt pa që nevoja që të mësojnë të përdoj. E Squeezer, po të qikoni atë reshtin sipër, aty janë të gjithë variablat që janë importuar nga databaza juaj. Janë këto. Dhe po të qikoni ka ngjyra të ndryshme për paraqitur, pra ju thot, dhe cilat janë variablat sasior, cili është variabli datë, po, është ai bëqeli i parë nëse duke, dhe cilat janë variablat kategori që janë këta variablat për totali që shikoni. Mja do t'jesht të tërheqesh, në t'i vendosësht në ato kutit e dyta, këtu, detajet, nuk do t'gjeri e rrë, nuk mos u trëngis nuk bëna si gjë, provoni, merë një rëshkisti me logikën e thjesht, që këtë do një të parisisi në boshtin e x-ave, të apshisave, këtë do një në boshtin e y-ave, nëse do një të bruponi, apo nëse do një në gjyrosi, si pas një kategorive. Pra, a i grafiku i tre që unë dova të boja me ngjyra dhe ndryshme, këtu shumë e mirë. Keni një menu në fund fare për sërina e Squeeze që ju jep mundësi ta formatoni grafikun, të reguloni për shumë kohën e të dhënave, pra gjitha këto nëse do i bëni duke koduar në rrok, i bëni fare kollaj. Rëshkisni, ngushtoni hapësirën e kohës, ngushtoni shifrat, variabla, domethënë në një interval të saktuar e merat. Dhe çfarë është më e rëndësishme është një buton në fund fare që është code. Mjafton klikoni aty dhe pasi e keni bërë të gjithë grafikun, kopjojnë një kodin, në qojnë në rëstudio, edhe përfiton një grafikë, mërdo. Po, janë, atër, kjo është, si pash, boxi, kutia, ku t'i vendosë variabin x, që është shpjeguesi, në rastin tonë, dhe i dyti, që nuk duket kjo, është psilon. Automatikit duke në aty dhe ju thotë, në fundohë, ka t'i njërosës, ka dhe një color, do shta nuk duket që mirë për në e tonë, ka face, do shta, tani, është në pjesën basic, por është merë, provo, tento, por dy variablat kryesori i ka, sigurisht se mund të ndërton të grafik, edhe pjesën e ngjyrave, pjesën e face, për shumë këtu, janë të dhënat mujore, kam përshtypjen, dhe janë të dhënat për çdo muaj. Pra, automatikisht ka bërë një filtrim të dhënave dhe ka parashitur variablin, ose lidhje midis variablave për 2 muaj. Variabli i parë në fakt është koha që kam vendosur unë aty për të kuptuar se si shkon. Më duket po, janë prurjet. Një aurora do flasim më vonë janë për energjinë, kështu që është një ndoshta dhe kohës për të kuptuar që mund bëni edhe disa teste të tilla të shikoni nëse kriza energjetike do vazhdojë apo çfarë do ndodhë.
Po të shkojmë tej, ka akoma më mirë dhe ka akoma më bukur. Pas e skuiz, një paket tjetër që unë do e rekomandoj edhe këtë bindshëm, tash ka 20.000 librari, por unë do të them ato që unë përdor shpesh edhe që më ndihmojnë do të thënë punën time, është Plotly. Plotly ekziston edhe në Python, duket, por edhe në R ka një faqe të vetëm, ku edhe këtu tash këshilla ime është, duke qenë se burimet janë shumë të ndaj, këshilla ime është kopjoni dhe vendosni në editor, dhe filloni luani, modifikoni, pra keni shumë. Po të shikoni, se unë kam bërë vetëm nga një screenshot, ka lloje të ndryshme të vajtjeve grafike. Ju thjesht mendoni se cili është i përshtatshëm, shkoni aty edhe është e thjeshtë. Sigurisht është e thjeshtë për dikë që ka një ori bazë, domethënë në pjesën e R-s, di se si janë funksionet, janë argumenta, pra si funksionon. Dhe pastaj kërkimi dhe aftësia kërkuese në internet apo për ndihmë të ndryshme është bën të vetë, domethënë. Ju duhen edhe këto aftësi kërkuese që të bëheni të zot. Unë do t'ju tregoj disa në fakt. Dhe kush është e ardhur nga akoma më mirë, është Shiny. Shiny është një tjetër librari brenda R-s, që ju bën të mundur që ju të ndërtoni aplikacione. Kjo është më e vështirë. Domethënë, nëse fillova me Squeeze, që mund ta bëj pothuajse kushdo që ka pak informacion në programim edhe në R, në Plotly nuk është aq e thjeshtë, por është këndshëm fillosh të kopjosh gjëra. Në Shiny është pak më e vështirë. Pse them është e vështirë? Sepse Shiny ju krijon mundësinë që ju të ndërtoni dashboarde, pra në formën e Squeeze, që ta përdor dikush tjetër për ju, dhe për një database të caktuar apo për databazat të ndryshme, dhe për një apo disa qëllime të caktuara që i vendosni ju. Por sigurisht është më informative dhe por ka një qëllim të caktuar, pra nuk është si Squeeze, që mund marrësh çfarë do lloj database, por edhe atje janë të kufizuara paraqitjet grafike. Është vështirë sepse sigurisht ka ndihmë edhe për Shiny, tek faqja e Shiny-t është lingu që është aty është gallery dhe aty keni formatet të ndryshme të këtyre aplikacioneve. Përsëri shikoni edhe nxitoni se kush ngjason më shumë aty që ju doni të shironi për qëllimet tuaja, por është e vështirë sepse tash nëse nuk e ke shumë idenë e mënyrës se si funksionojnë funksionet në R, argumentat edhe deklarimi variablave e tjera gjëra, do lodheni shumë. Pra mos shkoni direkt në Shiny nëse s'keni kaluar të paktën këshilla ime, këto dy hapa me Squeeze dhe me Plotly. Tjetër gjë. Për ata që janë të rinj dhe besoj se një pjesë e mirë apo që është regjistruar duan pak informacion hyrës në R. Pati një kohë gjatë Covidit ku më duhej që të regjistroja disa leksione në R edhe për studentët dhe i kam vendosur në YouTube, kështu që mund t'i gjeni atje. Dhe tjetër burim ndime që unë do i propozoja është R-Pubs. R-Pubs nuk është një faqe, një komunitet shkencëtarësh edhe profesionistësh, por është një komunitet që ka shumë edhe studentë edhe fillestar edhe nivele më të larta. Unë kam aty një account, pra kodet që unë do t'ju tregoj sot i keni mundi gjeni atje në këtë The Power, por tash sidomos për studentët e fillestarët, nëse doni të shikoni diçka, shkoni në R-Pubs, kërkoni atje me fjalë të kyçe dhe keni projekte të ndryshme. Mos i kopjoni për detyra kursi, por mësojini për më tej. Okay. Përpara se të tregoj disa nga këto aplikime që fola, kjo fjalia më erdhi në fund të gjithë kësaj, nuk e kam mazuar se nuk po gjeja diçka të përshtatshme, por thjesht t'ju rikujtoja që fuqia e vizualizimit të dhënave, pra mënyra se si ju i ofroni paraqitjet grafike për të dhënat që keni, është pasqyrë e është arma më e fortë, domethënë e mundimit që keni hasur derisa të arrini atë. Një dikush që është profesionist e kupton se sa jeni lodhur ju për të përfituar atë grafikë. Ndërsa, sepse i keni shkruajtur një gjuhë programimi dhe do pak mund. Ndërsa, dikush tjetër, që ti e shikon nga ana vizuale, okej, s'ka bërë asnjë gjë, shumë e bukur është, por nuk që nga lodhur shumë. Mund të të tregoja në fakt, okej, jam këtu, në R.
Atë. Kryan ato grafikët, thash këto kodet ju mund t'i gjeni atje dhe mund t'i ekzekutoni vetë sepse çfarë kam bërë. Ky është kam importuar një database zyrtare. Edhe paketat janë automatikisht ato që do ju duhen, pra thjesht kopjoni dhe do ekzekutoni dhe do përfitoni të njëjtën gjë si unë. Nëse nuk përfitoni, më kontaktoni dhe po i kemi gabimin. Unë nuk po e riekzekutoj. Kjo është dhonat, këto janë të dhonat e COVID-it, gratë alita paketet e situatës. Janë të gjithë ditë, të përditësuara nga faqa zyrtare që keni our world in data, dhe të automatikisht, pra sa e kjo do keni i projekt COVID-ish, kopjojni dhe përmirësojni. Plotly, që farë mund të bëj, mos lodhni me kodet, tash, vetëm ndryshoni janë data bazën atje, ndryshoni e vërtime dhe do mërë një diska tjetër. Plotly, mund të ofroj këtë lloj paraqitjesh grafike. Po mundohem ta zgjeroj, po nuk do ta mi. Okay. Atëherë, kjo është paraqitja grafike e vdekjeve totale të COVID-it dhe rasteve totale në të gjithë botën. Në plotit, çfarë mund të bëni? Mund të bëni grafik të tillë në mënyrë që ose të selektoni atë hapësirën kohore ku ju doni të shikoni, dhe unë automatikisht kam ndërtuar disa dritare këtu, për shkakun për 3 muajt e fundit, pra automatikisht merret të gjithë datasetet dhe ju i vendosni vetë, doni për javën e fundit, për 5 ditët e fundit, pra i krijoni këto tabet e vogla. Unë kam vendosur vetëm këto, për 6 muajt e fundit, pra si është situata, për një vit nga ky moment, ose për vitin e fundit, pra nga 1 janari 2021 dhe në vazhdim, ose all është këtu, pra i gjithë historinë. Qëfar ju lejon? Pra në qofë si ju të t'i bëni këto një nga një në Google Plot apo në Basic të rës, këtu i keni all in one. Dhe në qofë si ju doni, sepse e shqiponi për shumë që raste totale janë shumë më të mëdha se vdekjet, atër ose mbani njërën prej këtyre variablave për të shikuar se qëfar pëndodhë, Okay. Ose mbani të dy, pra shkalla e grafikut ndryshon automatikisht. Dhe kjo i lejon që të shikoni vërtet ajo numri i vdekjeve që ishte po shumë i vogël, por ta shikoni vetëm në një shkallë tjetër, të shikoni se si është zhvilluar. Pra mund të zgjidhni, edhe këtu keni një shirit përsëri, nëse nuk ju pëlqejnë periudhat kohore që unë kam zgjedhur, ju thjesht e kushtoni dhe zgjironi pra merrni informacion. Kjo është fuqia e plotit. Tjetër, ju mund të zoomoni, pra është një tjetër paraqitje grafike, për shkak të janë box plotet. Ju mjafton që në grafik të selektoni pjesën dhe automatikisht do ju tregoj më tepër informacion. Pra, tash nxitoni që të përdorni plotin dhe do jeni shumë shumë më mirë. Këtu për shembull janë të gjitha rastet e vaksinimeve në Europë dhe mjafton që ju të shkoni mbi njërin prej vijave dhe ju tregon se cili është shteti dhe informacioni në këtë datë dhe sa është numri i vaksinimeve, njëjta që. Dhe Ok, unë do të tregoja edhe këto të tjera, të shoh nëse funksionon, por grafikë dinamik që unë duhet të mos u mërzisni se ju tregoj diçka tjetër ndërkohë. Sa të ecë kjo. Sa të ekzekutohen grafikë dinamik, do t'ju tregoj diçka për shajnin. Shajni thjesht sa për informacion. Pra ka dy si që ajo. Dy pjesë po i shua ju. Serveri dhe UI, do të thënë, njëra prej tyre është përgjegjëse për modelimin e dashboardit që ju doni, pra template-in që ose doni ta të kjojë kështu, dhe tjetra është përgjegjëse për çfarë doni ju të përfshini atë. Por sigurisht duhet të jenë të lidhura me njëra tjetër. Për ndryshe nuk shkon. Pra nëse ju keni një dashboard me katër grafikë dhe ju bëni një grafik, ku do shkoj atje? Atë është e vështirë që të merrni. Unë po bëj një reload sepse kam hapur pak më përpara. Pra kjo një shiny app që unë kam bërë një nga projektet e mia të fundit. Të dhënat janë marrë automatikisht përsëri të updatuara nga një link zyrtar i kohës në Kanada dhe unë kam vendosur këto informacione, pra kam vendosur që useri të zgjedhë dy variablat, x in y, nga të gjithë variablat që ka dataseti, automatikisht kam përzgjedhur që këta dy variabla duhet të jenë numeri, pra
kushtet që mos ndodhë diçka e paparashikuar. Kam përzgjedhur një variabël që ne quajmë faktor apo kategorik, pra për ngjyrosur apo për diçka ekstra. Dhe në qoftë se jap vetëm run analysis, do të thënë që të bëj gjitha ato që unë kam dashur, automatikisht u shikon sipër. Dhe janë disa menu të vogla që tash shanja është ka këtë mënyrë që di se cili e bën si e do. Edhe në varësi të projektit që ka. Këtu domethënë mund të vendosni tekste, mund të vendosni summary të informacionit dhe përsëri në shiny ju mund të shfrytëzoni plotin, ju mund të shfrytëzoni Google plotin, pra mund të vendosni edhe grafik dinamik. Kjo është e mira e shiny. Pra gjithë ato background-in që keni e shfrytëzoni aty. Unë kam vendosur grafik të thjesht, kam vendosur grafiket e serive kohore që u shpjegova pak më parë, kam vendosur ametë më tej si mund të bëjmë parashikimet, pra automatikisht për variabilin që zgjidhet atje, softueri do më japi këtu dy modele të ndryshme kam vendosur unë, po mund të vendosni të sa parashikimet ose një model regresi të thjesht, nëse doni të merreni me regres dhe ju këtu përsëri është ajo aksia e plotit për të selektuar edhe variabla të caktuar apo për shembull muaj të caktuar. Pra mjafton që klikoni këtu, kjo është e mira e plotit dhe shajnit se merr gjitha të mirat e të tjera dhe bën akoma më të mirë. Qoftë unë dua të shoh si ka qenë situata për shembull në Korrik edhe në Qershor, edhe për të parë korrelacione, mjafton të çekoj aty dhe automatikisht kam këtë. Dhe në fund fare kam shtuar në pak dy njërin prej grafikëve ja tregova pak më parë. Që për çdo database që importohet të shikohet korrelacioni dhe ndoshta pastaj të shkohet dhe të ndërtohen grafikët, pra kjo një ide themelore. Dhe vlerat numerike poshtë për këto. Kodin e shajnit, në momentin që do bëhet publik, sepse është edhe kjo vështirësia, do mund të t'ja jap. Por nuk e di nëse nuk do tani. Kjo është një defekt i rës që mundet edhe të ngjec, të ngarkohet shumë. Gjithsesi, pjesën e grafikut dinamik që unë kisha përgatitur në këtë, e gjeni në RPAPS edhe mund ta ekzekutoni vetë dhe do ta shikoni që janë shumë interesante sepse tregojnë në rastin konkret aty ishte evoluimi i vaksinimeve të Covidit për muajin e fundit edhe shtetet që fillojnë edhe rrisin. Okej, me që se nuk dashkën. Unë mendoj se mundet ta ndërpres me këto. Wow. Tani do. Në presi, pak sa që të regoj njëri për i tyre. Edhe për kuriozitet për parë që si ishte situata, por në duket Kina ishte para në vaksinime. Të dalë të gritarja. Ja. Jo, rastet e reja ishin këto, janë dhe vaksinimet në fund. Është vetëm për muajin e fundit, evoluimi, dhe jemi, po, Shtetet e Bashkuara, me rastet e reja, jemi shumë herë më lartë edhe të tjera të vazhdojnë. Okej, kjo ishte. Shpresoj shumë që t'ju kemi gatshmuar edhe të shkoni drejt teknikave më të reja, sikur ishte ka akoma më shumë, ka paketa të tjera për, që do flasim në një pjesë e mire e pjesë marsve. Faleminderit.